Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Zbulohet e vërteta përse e hodhi 32 vjeçarja nga Shkodra fëmijën në lum. Një 32 vjeçare e quajtur Orjana Gremi është vënë në prangat e policisë së Shkodrës pasi kishte hedhur foshnjen e saj në lumi kirë në mbrëmje. E hodha sepse nuk isha mundësi ta mbaja, i tha 32 vjeçarja policisë së Shkodrës. Policia bën me dije se trupi pa jetë i foshnjës u gjet në orët e para të mëngjesit të sotëm në vendin e quajtur Postrib në Kir. Mësohet se 32 vjeçarja ishte e pamartuar dhe kishte dal nga materniteti i Shkodrës në datën 4 janar të këtij viti. Pas kryes së krimit, ajo në gjendje të rënduar ka shkuar pra murgeshave dhe u ka treguar që ka hedhur fëmijën në lum. Pas rrëfimit të 32 vjeçares, ato kanë lajmëruar më një herë policinë. Sipas të dhënave të para, Orjana Gremi rezulton e lindur në qytetin e Fierit dhe ka jetuar në Shkodër tek dajat e saj. Sipas mikëve të spitalit, më datë 4 ajo ka dalë nga spitali pasi ka kryer të gjitha procedurat, ka marrë dhe çekun e bonusit të fëmijës së firmosur e më tej është larguar me taksi nga spitali. E prej ati momenti nuk dihet më gjë se çfarë ka ndodhur me të, por ata kujtojnë se kur kolegët e punës i kishin ardhur për vizitë e kishin bindur që të mos e linte foshnjën në maternitet, por ta mbante vetë. Mendohet se foshnja që kishte lindur më 30 dhjetor 2022 është hedhur në lum 2 ditë para se të gjendej trupi. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.